Në gjithë këto fotografi, sot është e vështirë që dikush të njohë bashkohësit e tij. A mund të themi se kemi shqiptar krejt të rastësishëm? Botuesi i 2 librave për fotografi në Shqipëri, Qerim Vrioni, mendon se ata nuk janë aty. Nuk ka shumë fotografi të njerëzve të zakonshëm për shtypin. Me Palvatën kam pas një të merë veçantë që të shkojon të marrë për shembull baban e një vajze që ishte rënë viktim në eksionet e rinis për t'i shkuar asaj në malësi të madhe që t'i shkoj dhe shpinë se ku e ka. Ai nuk dinte të fliste as shqip, as ide gjatë tjetër, edhe unë duhet ta bëj një kopertinë reviste. E kam ndjerë këtë, për shembull edhe një me mustaqe në punë të dilte. Edhe një vajzë me çizme rrugës, kishte ca manierë atëre që, Të njëjtin përjashtim bënte edhe Luigi në fotostudion e tij në qytetin e Laçit. Nuk kam pas një nga mamurësi që thotë sa lek don, Luigi, sa lek don të lutem shumë me nxirr me këtë kryq që kam më të madh. Se nxirra me kryq? Jo, nuk e nxirja. Jo. Në 66-ën ka ndodhur kjo. Në 66-ën nuk e nxirra gjallë, sepse u s'hajsha bukë ma. Nxora në kopertinë një vajzë dhe ajo ishte një vajzë nga kopertinat më të bukura të revistës së asaj periudhe, e viteve 88. Ajo nuk kishte përgjigjur partisë, nuk ishte shkuar në vendin e punës ku ajo kishte mbaruar universitetin. Dhe kjo mu të rojgjë vërejtje mua, sepse kjo nuk përfaqësonte vajzën shqiptare. Këtu, në fakt, shqiptarët janë padukshëm, e nuk i shohim. Nuk i shohim as në artën e realizmit socialist, as në fotografinë. Të vetmi shqiptarë që unë mund të njoh fare mirë, si paraardhësit e mi, janë ata të Marubit. Duke njerëz normal, me sjellje normale. Edhe aparati, por edhe individi, kishin një qasje të druetur përballë njëri tjetrit. Me gjithmonë të thonim qesh pak, të jesh pak i lumtur, ose kur shkonim ke tornitorin, a duhet të shkonim një ditë përpara që të harruanim të pastronim tornitorin, të fshinim, të pastronte tornën dhe patjetër parulla nga mbrapa duhet të ishte e dukshme. Ishte problem, kthesh nga një problem shoqëror në një problem politik. Në qoftë se ky s'dilte mirë në një fotografi, nuk dilte aq i gëzuar sa duhet të ishte, ose sa duhet të paraqitesh në shtyp, atëherë përbënte një nonsens, një moskahje, kur thonë. Është një kapitull në vete në periudhë kur unë kërkoj të bëj një fotografi, një kooperativist apo një punëtori që kishte 5 orë që punonte në torno, ishte i lodhën, edhe unë nuk kam si ta nxjerr atë në pikën më dëshpëruese, më të mundimshme të fizikut të tij. Nëse krahasojmë fotografinë pas viteve 50, do thoya, dhe fotografinë përpara shërimit të vendit, do të shohim që nuk janë të njëjtët shqiptarë. Janë disa që rrinë shumë serioz dhe disa që qeshin gjatë gjithë kohës. Dhe kuptohet që kjo buzëqeshje është buzëqeshja e detyruar nga pushteti. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Çdo pushtet totalitar, qoftë ky fetar, qoftë laik, përpiqet të krijojë një model njeriu. Për shembull, nëse shohim ikonat e Krishtera, fytyrat e tyre kanë një maskë vuajtje. Pra nuk ka në asnjë ikonë nuk ka një person që qesh. Mendoj që fytyra ose maska më saktë e këtij njeriu të ri është padyshim edhe teatri ku luhet e gjithë drama e këtij njeriu të ri. Pra, kur them maskë, e them këtë me kuptim jo metaforik, por krejt të saktë, sepse ishte një maskë që i ngjitej një personi real. Shqiptarët që paraqiteshin në fotografi duke sikur vinin nga një botë tjetër. Modeli i shqiptarit i njohur në botë, pra si një copë shkëmbi me pushkën, me mustaqe legjendare me lahut, ishte si të thuash ana tjetër e maskës. Pra, shqiptari vërtet nuk ekziston në të vërtetë. Është ose maska buzëqeshur, ose maska e malsorit që jeton në malsi, po sa shqiptari jeton në malsi në atë kohë. Pse duhet kthej malsori në ikonën e shqiptarëve? Rregullat se si duhet të dilnin njerëzit në fotografi ishin të pashkruara, por çuditërisht mjaft të qarta. Luigi Preci ishte edhe më i kujdesshëm kur nxirrte njerëzit në fotografi. Ati nuk i shpëtonte asnjë detaj liberal, ndryshe kjo do të kishte pasoja. Qytetarët që ishin përballë aparatit
duhet patjetër të qëndronin brenda kornizave. Po kishte femra dhe çuna që kërkonin delin në shtëpitë e tyre ose në shtëpinë e një shoqes tyre që mos të vinë në studion time se i shifte dikush ose raportonin atë ose raportonin mua. Po çfarë ishte aparati fotografik që palët kujdeseshin kaq shumë? Është syri i pushtetit. Pra, personi që fotografoi e dinte që nuk ishte fotograf, nuk ishte punë në fotografin, por kishte punë me ata që do ta shikonin. Sidoqoftë, me gjithë procesin përpara fotografimit, revista që kemi sot në dorë ka portrete të shkëlqyera nga pikpamja artistike. Por ata janë të gjithë të qeshur. Ka transformim në portrete, apo janë të gjithashtu? Nëse shohim traditën që kemi mjaft të pasur dhe të mrekullueshme të thoya të Marubit, apo dhe Sotirit, e të gjithë fotografët, Shampici e tjerë, të shohim që aty nuk shef asnjë person duke buzëqeshur. Pra shqiptarët, të cilët janë mbajtur gjithmonë dhe ballkanasit përgjithësi si njerëz serioz, si njerëz të zymë, të rrept, papritur fillojnë gjithë buzëqeshin. Çfarë ka ndodhur me ta? Po pse buzëqeshja ishte kaq e rëndësishme? Sepse në fakt buzëqeshja është edhe është një gjendje emocionale që njerëzit reagojnë me shumë simpati. Studiuesi Qëndro shkon edhe më tej. Ai vëre se ka një disproporcion midis buzëqeshjes dhe shikimit. Shpeshherë të gjithë personazhet kur kërkohet të fotografohen, jo vetëm që shohin të buzëqeshur, por shohin dhe larg. Dhe çudia është që buzëqeshja shpeshherë i drejtohet shikuesit, ndërsa shikimi del jashtë kuadrit. Pra, duke qenë një sistemi i perspektivës, një lëvizje drejt një qëllimi përfundimtar, teleologjik, siç është në këtë rast. Mendoj që ky shikimi gjithmonë i hedhur larg, kjo distanca tregon pikërisht gjë që ne jemi këtu, por duam të shkojmë pak më tutje, pra pak më larg, drejt qëllimit përfundimtar të komunizmit. Këto vajza që ngjajnë sikur janë marrë në kooperativat shqiptare apo në punët vullnetare, i përkasin albumit bullgar. Njësoj të qeshura, ashtu si në fotografitë tona të para 90-s. Çfarë arsye ka një vajzë që ka mbushur një ark me patate dhe të buzëqesh në këtë mënyrë, të qeshin në mënyrë të tillë? Ka një arsye? Është një fytyrë që tregon që ndihet shumë mirë në vendin ku jeton. Pra, ka një optimizëm. Fytyra e saj flet që unë jam shumë mirë. Pra, jam në vendin e duhur. Jam me sistemin e duhur, sepse është e pamundur të jetosh mirë kur ke një pushtet apo një drejtoresh në një qeveri e cila të shtyp, të vet, të heq të drejta e pafund. Shqiptarët në pothuajse të gjitha fotografitë duken të lumtur. Por a ishte vërtet kjo buzëqeshje shenjë lumturie? Kjo aftësi, kjo lloj skizofrenie do thoya. Pra, njerëz janë të mërzitur, papritur, ndahen dhe qeshin. Dhe kjo duhet parë dhe në një kuptim më të gjerë, për shembull unë kam jetuar vetë mbledhjet që bënin në kino studio, Shqipëria e Re. Dhe një shoku i ose vetë i vet, kur kishim deleguar që të kërkojë të flisje, ti çoshte dhe thoshte diçka. Dhe kur dilim nga mbledhja, thoshim gjëra të vërtetën, thoshim krejt ndryshe, s'kishte fare lidhje me. Dhe mendoj që kjo lloj skizofrenie shfaqet edhe te buzëqeshja. Pra njerëz që kanë 1000 halle, probleme të ndryshme, në momentin që kërkohet buzëqeshjen, ata buzëqeshin. Pra janë mësuar të bëjnë gjithçka dhe në këtë moment njëherë thonë gjërat që do dëgjoj pushteti, njëherë bëjnë buzëqeshjen që do pushteti. Pra kjo lloj buzëqeshje që zakonisht mbahet si shenjë lirie, në fakt është shenjë robërie. Askush nuk mund të dilte i trishtuar apo i menduar në fotografi. Askush nga personazhet nuk jepte iden se diçka nuk shkon mbar. Serioziteti justifikoi vetëm kur në plan të parë ishte puna ose komunikimi në punë. Kjo fotografi është e pabotuar në shtyp. Petriti e ka realizuar atë teksa shkonte në një zonë të Shqipërisë për setin fotografik të revistës. Ky imazh nuk u konsiderua i denjë për botim.
revistat, por dhe albumi që kemi sot në dorë, ka shumë portrete të rinjsh. Ata mbizotrojnë kudo. Por përse në shtypin e kohës botoheshin vetëm portrete vajzash dhe djemsh në moshë të re? Rinia ishte një lloj obsedimi për regjimin komunist, sepse thuhej që komunizmi është rinia e njerëzimit. Mos harrojmë që për shembull këngët pafund që bëshin për rinin, obsedimi që kishin arti në përgjithësi me rinin e asaj kohe, dhe në këtë kuptim buzëqeshja mendoj që është pjesë e të gjithë teatrit të pushtetit që luaj, të mirëqenies, të bollokut. Në vitin 90, sistemi totalitar bie dhe në vend fillon të vijë demokracia. Në mars të vitit 1991, ndodhte eksodi i madh i shqiptarëve. Ania panameze ishte e para që do të lundronte drejt brigjeve të Italisë. Ajo ishte e mbushur plot me shqiptarë, të cilët morën emrin refugjat. Pikërisht këtu ndodh dhe përballja me fotografinë e realizmit socialist. Këto portrete nuk ngjanin me ato që kishin parë deri tani. Ata ishin të varfër, të veshur keq, të palarë. Pikërisht ky njeriu i vërtet është dukur. Pra, janë 50 vjet fotografi ku ne nuk kemi asnjë shqiptar të vërtet. Ku janë shqiptarët e vërtet? Papritur në 90-ën, kur pam shqiptarët që filluan të largohen të tikin, që mbushën anijet, tham, çan këta shqiptarë, unë jam habitur për vete i pari. Nisë jetoja me ta. Kam parë foto të fotografëve që treguan shqiptarët që po iknin, ata dukeshin si një realitet tjetër. Nuk kishin lidhje fare me këtë vajzën, as me këta. Ishin si njerëz që papritur dolën, nuk e di ku kishin qenë, dhe fotografitë treguan ca shqiptarë që nuk kishin lidhje fare me këta që shohim këtu. Buzëqeshja socialiste sot nuk është më, e as që mund të përsëritet. Sekreti që na bëri të besonim se ishim të lumtur, ra me njëherë. Shqiptarët kishin jetuar të fshehur nga fotografia, të fshehur nga kinematografia, të fshehur nga piktura, nga skulptura, nga gjithçka. Ata gjithë kishin treguar një model, një prototip që ishte, si thua, formsuar në laboratorët e ideologjik të realizmit socialist. Por të vërtetët ishin ata që pam ku ngjitën vaporin Vlora dhe që mbushën portet, pra ato fytyra vërtet të frikshme. Për të them hapun, edhe sot kur i shoh, më duken, kemi jetuar midis këtyre njerëzve, disa fytyra janë vërtet të fusin datën. Shumë të egra, pra nuk kanë lidhje fare me këto. Sot pas më se 20 vjetësh, Petrit Kumi e ka më të thjeshtë të shprehet artistikisht. Në personazhi vitit 80 nuk më vinte mu duke qeshur. Vinte pak i friksuar se çfarë do ndodhi me mu. Kush i ka thënë këtij që të bëj unë fotografi? Sa jo nuk kishte kërku mu me bë fotografi. Ky personazhi sot që vjen nga i fush tjetër, nga i terren tjetër, ky vjen duke qeshur. Vetë, s'kam nevojë t'i them me të qeshet. Roland Tashos sot nuk i duhet të mbaj shënime me frikën se fotografia e tij do të quhet liberale. Ndërsa Luigi, prej vitesh është fotograf sportiv në klubin e sportit Partizani. Buzëqeshjen e kemi dhe sot. Më thonë një reklam ku njerëzit nuk qeshin kot, të gjithë. Të gjithë personazhet, reklamat pafund që shohim, 10 fishi atyre të realizmit socialist, të gjithë buzëqeshin. Sidoqoftë, për fotografina asaj kohe ka ende për të thënë. Aty më së miri, mund të lexojmë pushtetin dhe ngjyrat e tij. Nëpërmjet saj, ne lexojmë diktaturën e fshehur kaq ëmbëlsisht përmes buzëqeshjes së kësaj vajze.